Pyes shkurtimisht, zoti Bula, me qënë se jemi në fund dhe me qënë se jemi në dy javët e fundit të fushatës për zgjedhjet presidenciale të nëntorit. Çfarë do të pres? Rajoni ynë për në veçanti Kosova dhe Serbia me zgjedhjen e shefit të ri të shtëpisë të bardhë. Pra, një rikthim i mundshëm i Donald Trumpit, se gjithë mbajmë mend marrëveshjen e shtatorit të 2020-s, kur bëri bashkë Aleksandar Vučić dhe ish-kryeministrin Hoti në ato kohë, Abdullah Hoti, dhe një rikthim i mundshëm i tij, apo ndoshta një politikë krejtë re dhe me vëmendje krejtë re nga Kamala Harris, nga janari 2025-s e përtej. Vendet tona, fatkeqësisht, sikur nuk e kanë arritur mjaftueshëm emancipimin politik, nuk e kanë arritur vetdijen e duhur kombëtare dhe shtetërore për të kriju politika shtetërore afatgjate. Ne e kemi dëshmuar shumë herë që kemi vepruar ad hoc dhe kemi vepruar edhe me ukori dhe këtë i vë theksin politikës jashtme, madje edhe me zyrtar të papregaditur mjaftueshëm, me zyrtar jo meritor për funksionet që kanë bërë. Dhe natyrisht më pas pastrojat kanë qenë evidente. Por, për dalim prej nesh, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, për ata që lexojnë, kulumtojnë mbi politikën e jashtme të SBA-ve, duhet kuptuar një gjë. Ata vendosin objektiva afatgjate për secilin rajon në rruzullin tokësor. Dhe kushdo që vije në shtëpinë e bardhë, pra kushdo që merr në administrim shtetin amerikan, dhe qeverisin atje, nuk është se mbrenda natës mund të bëjnë ndryshime substanciale për sa i takon aspiratave të tyre dhe aleancave të tyre në raport me kontinentet dhe rajonet e caktuara që janë dhe mbeten interes amerikane. Prandaj, edhe në raport me Kosovë, në raport me Shqipërinë, në raport me rajonin tonë, unë besoj që qoftë Kamala Harris nëse ajo do zgjedhet, dhe gjatë duket të jenë se ajo do ta merr mandatin e presidentës për shkak edhe të shumë aspekteve favorizuese që kalojnë në anën e saj, sondazheve të shumta po ashtu, disponimit të qytetarëve amerikan nëse shiqohen televizionet amerikane pa fund e japin një lloj animi ka zëvendës presidenti aktuale, por edhe nëse eventualisht do rikthehet në shtëpinë e bardhë ish prezidenti Donald Trump, në relacion me shqiptarët, në relacion me rajonin në përgjithësi, nuk besoj që do të ketë ndonjë ndryshim drastik, mund të ketë le të themi nuanca të caktuara, mund të ketë le të themi nëse ngjyrën e kaltërt do ta bëjmë ngjyrë të mbyllur të kaltërt, apo nëse të hirin do ta bëjmë të zezë, pra do të ndrohen nuanca, por në kuptim të ndryshimeve drastike nuk e besoj as pak, duke e njohur që ata kanë një politikë serioze të jashtme, me objektiva të qarta dhe me afate kohore të qarta për t'i arritur ato, për dallim prej nesh që ne veprojmë me ufori dhe ad hoc. E qartë. Zoti Bula, falenderoj shumë për kohën. Janë dy javë interesante këto, në vazhdim do t'i dedikohemi çdo ditë më shumë edhe situatës parazgjedhore në Shtetet e Bashkuara të Amerikës që ndoshta mund ndryshojnë edhe fatin e pjesës tjetër të botës pas 5 nëntorit me politikat e tyre. Ju falenderoj shumë për sot. Unë urej që liderët tanë, si në Tiranë, si në Prishtinë, të mos bëjnë thirrje anuese kundrejt njerit apo tjetrit kandidat. Në të shkuarën ka ndodhur. Prandaj po e vë theksin të kjo, duke ditur të kaluarën, urej që t'jenë të rezervuar dhe të presin me qetësi deri në përfundim të zgjedhjeve dhe rezultateve që do dalin. Qartë, falenderoj shumë edhe njëherë dhe të uroj një ditë mbarë. Miru takofshim. Mirëmbesim.